Nga Kuçova ku ndalë për të prezentuar buxhetin për mbrojtjen, kryeministri Rama tha se bashkë me NATO-n në këtë aeroport do të investohen 50 milion euro. Morëm angazhimin e NATO-s për të investuar në këtë bazë mbi 50 milion euro. Faktikisht është një investim që do të mundësoj transformimin e kësaj hapësire në një aeroport ushtarak standardesh të NATO-s. Rama tha se fal këmbgulljes së ministres, buxheti për mbrojtje për vitin 2019 do të rritet. Sigurisht që është e vështirë të bërtasësh për më shumë buxhet për mbrojtjen kur nuk ka armik pas dere dhe kur nevojat për arsim, për shëndetësi e për infrastruktur janë shumë të mëdha. Duke e rritur buxhetin për vitin 2019 në 1.25% të prodhimit brendshëm bruto, siç është edhe angazhimi ynë në NATO për këtë vit. Buxheti i mbrojtjes për vitin 2019 arrin faktikisht në 22 miliard lek ose 220 milion dhe përbën një rritje prej më shumë se 10% krahasuar me këtë vit. Në bashkërendim me aleatët, Rama tha se do të vijojë modernizimi i ushtrisë. Së bashku me ministren dhe në radhë parë fal këmbgulljes së saj, me thënë drejtën, të fitojmë debatin me Ministrinë e Financave dhe t'i kushtojmë forcat armatosura një buxhet shumë më të konsiderueshëm se aq, duke e filluar me një rritje pake prej 19% për ushtarët dhe duke e shkallëzuar atë më tutje sipas të gjitha niveleve. Është rritja më e madhe e pagave e bërë në historinë e forcave të armatosura.